ndonëse në numër të shtuar të qytetarëve, veturave në trafik dhe organizimeve familjare, Gjilani vazhdon të ruaj qetësinë dhe sigurinë, dhe këtë e dëshmojnë edhe statistikat e policisë së Kosovës për javën që lanë pas. Në të 7 komunat e Ana Moravës ndodhën 48 incidente kriminale, nga ku 23 persona u arrestuan. Togeri Smetashani, zëdhënësi i policisë, tregon për një rast të klasifikuar si dhunim i cili ndodhi në një motel në Klokot të Vitisë. Dhe policia Kosovë për mesurve operative ka pas informace. Në këtë motel po qëndron një person i moshës madhore me një vajzë të mitur. Policia me ka dalë vendin e gjarës, e ka lokalizuar të dyshimtin dhe është vërtetuar se një person i moshës madhore ka qëndruar aty me një vajzë të mitur. Është arrestuar i dyshimti, është intervistuar në prani të prokurorit. Në më përvojë shtete ka intervistu në prani të avokatin mbrojtës, gjersa e mitura është intervistu në prani të familjave apo prindve të saje. Përvojë shtete, pasi që ka mbledhë të gjitha evidencat dhe të gjitha faktet që lidhe me këtë rast, ka urdhëruar që ndaj të dyshimtë të caktuar masa ndalimit për 48 orë. Rasti është në prokurori. Zëdhënësi Ashani njoftoi se në përgjithësi në këtë rajon për një javë ndodhën 52 aksidente trafiku, 25 me lëndime në njerëz, 26 me dëme materiale dhe 1 me fatalitet. Për këtë Ashani apelon për kujdes të shtuar në trafik, sepse policia po patrollon në të gjitha rrugët me qëllime preventive. Sot kemi punu me dronë në rrugën Gjilan Prishtinë, dhe po identifikojmë vozicit të cilët kryen kundërvajtje duke pikaluar në vijë të plotë, të mos e respektuar shpejtësinë, të kaluar kolonat, domethënë mbi 5 mjete në lëvizje dhe kundërvajtje të tjera të cilat po identifikohen përmes dronit, por edhe përmes patrollave tona të cilët janë gjithandaj rrugës edhe përkundër këtyre temperaturave kaq të larta. Qëllimi i policisë së Kosovës është parë preventiv. Të preventojmë që të kemi sa më pak aksidente apo të mos kemi fare. Policia e Kosovës, konform ligjit për trafikun rrugor, për shkelësit e rregullave në komunikacion, ka shqiptuar 1210 tiketa gjobise dhe 8 fletë paraqitje për mos respektim të masave anti-Covid.